The government of Albania, first of all, welcomed a number Siç kam thënë edhe atëherë, kam respekt madh për qeverinë e Shqipërisë. Qeveria e Shqipërisë në radhë të parë mirëpriti njerëzit tan kur njerëzit vriteshin në Irak dhe shpëtoi jetët e tyre. Dhe në qeverisjen e kryeministrit aktual, ata e zgjeruan këtë bujari duke marrë mbi 3000 njerëz. Në Irak ne po humbisnim 120 njerëz në vit. Në radhë të parë Shqipëria i shpëtoi ata dhe kjo që bëri është diçka shumë e bukur dhe e mrekullueshme. Isha në Shqipëri shkurtin e kaluar. Unë di presionin që Irani i bënte Shqipërisë për t'i dëbuar ata dhe për t'u bërë dëm. Ata kishin një komplot për bombë për festimet e vitit 3 dhe kjo u lidh me disa gjëra të tjera që zbuluam nga qeveria shqiptare dhe ata dëbuan ambasadorin. Shumë vende të tjera duhet ta bëjnë këtë gjë. E njëjta gjë ndodhi edhe në Bruksel dhe në Gjermani dhe Francë. Në Qeshorë ata arrestuan një diplomat iranian dhe tre të tjerë planifikonin gjatë një konference në Qeshorë vendosjen e bombave dhe u morën shumë seriozisht nga autoritetet e forcimit të ligjit në këto vende. Të ishte për vendin tim, unë do t'i nxirrja jashtë. Ti nuk vjen në vendin tim dhe vret njerëz. Duhet të fokusohemi tek këto gjëra, si të kemi një politikë të jashtme më efektive dhe unë besoj se situata në Iran po përkeqësohet.